Zhvendosemi tani në hapësirën e intervistës, ku ju uroj me njërë mirëseardhjen me një lidhje të drejtë për drejtë Skype, Ylli Manjani. Zoti Manjani, më mbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Më mbrëma, kënaqësi. Fillimisht dua të komentojmë pak atë që ndodhi sot pasdite në parlament, për të disatën seancë radhazi, pati bllokim, sot pati madje edhe grushte, tensione që përsëriten, përplasje, vazhdojnë të injorohen kërkesat e opozitës dhe vazhdohet të mos i jepet fjala. Me sa e përcolla shkurt si informacion në lajme, sigurisht nuk është një gjë e re në këtë klimë politike, është një klimë politike tensionuar, është një klimë politike ku prej kohësh opozita nuk ka hapësirën e dur politike, por mbi gjitha kushtetuese, për të kryer detyrën e saj parlamentare, që është detyra bazë, në çdo opozitë në parlament të pun ka, të ngrej probleme, të denoncoj, veçanërisht të përdor instrumente që ja ka dhënë kushtetuta, si që është instrumenti i komisioneve hetimore. Këtë gjë pastaj që sa të famshme apo të pafamshme janë këto komisione në vite, dhe çka kanë arritur, kjo është një histori tjetër, por si të qoftë është një, domethënë komisionet hetimore janë parashikuar, janë parashkruar në kushtetutë, me idenë që janë instrument dhe janë fuqia apo pushteti, në thojza, i opozitës. Dhe në qofë se opozita nuk lejohet që të bëjë detyrën e saj, ta ushtrojë këtë instrument, ta përdorë këtë instrument, ose këtë pushtet, po themi, që e ka dhënë kushtetuta, sigurisht që klima politike tensionohet, sigurisht që parlamenti futet në hullinë e këtyre ngjarjeve që po përjetojmë, dhe sigurisht që humbet normaliteti, dhe sigurisht do të thënë jemi në një klimë të tensionuar politike. Por baza është kjo që opozita ndihet, ose është, më sa kjo thjesht ndihet, po është e përjashtuar nga jeta politike. Kjo është tek gjës. Është përjashtuar nga jeta politike, është përjashtuar nga jeta konstitucionale dhe në mënyrë të veçantë nga jeta parlamentare. Nuk është një situatë e papar, në më parë, kemi parë edhe herë të tjera, të shikojmë si do zgjidhet. Ndërkohë sot kemi parë që, ja, edhe këto ishin pamjet, që garda ka larguar me forcë edhe gazetarët, pra nuk mjafton vetëm bllokimi i opozitës, por edhe gazetarët, kolegët tanë, bashkë me kameramanët, nuk janë lejuar që të bëjnë punën e tyre, të raportojnë pikërisht në momentin që ka plasur sherri. Duken edhe pamjet kur forcat e gardës largojnë me njëherë të gjithë kolegët. A edhe kjo nuk është pare, nuk është dëgjuar, që të largohen gazetarët dhe të pengohen të bëjnë punën e tyre? Atëherë, në situatat tensionesh, sigurisht që humbet arsye, humbet racionale, humbet logjika dhe pa dyshim që në qoftë se garda përdoret si ato qente sulmit që i karikojnë me mlef dhe pasaj kur nuk shojnë që bëjnë, sigurisht që mund vjen keq për garda, sigurisht vjen keq për ata gardist, profesionist që veçanërisht për disa për drejtuesve të tyre që kanë vite që ushtrojnë të detyrë me shumë profesionalizëm, por që gjenden në situata të tilla për arsye absurde, për arsye besojnë apo jo, por edhe ata punojnë për bukën e gojës, dhe kjo është historia e Shqipërisë moderne që zyrtar, gardist, gazetar, gjithë me radhë punojnë për bukën e gojës, ndërkohë që politikanë njëri me tjetëri nuk zihen, apo më falni zihen, apo nuk merren vesh që e kanë për detyrë ta bëjnë. Kjo është një histori përplasje, është një histori racionale, më thonë vërtetën, krejtësisht jo logjike. Në qoftë se këto drejtuesit e gardës në ligjojnë, do t'i këshilloja fort që realisht të shikonin punën e tyre, të shikonin ligjin, sigurisht ka një detyrë të vështirë, është një detyrë e lehtë, por pa dyshim që ka instrumenta, ka mjete profesionale që edhe punat bëhet, po edhe dëmet të kësaj natyre kolaterale, si që është largimi gazetarëve, apo qoftë edhe goditja e deputetëve, politikanëve, nuk është profesionale, sigurisht. Është shmangë.
Një nga instrumentet që po përdor kuvendi dhe po e përdor shpesh kohët e fundit është përjashtimi i deputetve. Por sot jemi vënë para faktit, është publikuar në medie një shkres e kuvendit, një shkres urdhër drejtuar gardës, pra që asnjë pengesë mos kishte për pjesëmarrjen e të gjithë deputetëve në seancë. Pra, si kalohet kështu nga një vendim që merret bazuar në një ligj apo në një procedurë që ka kuvendi dhe pastaj kuvendit i lind dëshira të bëhet bujare me deputetët dhe t'i rikthej prapë në sallë? Atëherë, pra në qoftë se pretendohet që duke i përjashtuar po veprohet sipas ligjit, duke i rikthyer më njëherë në sallë, shkelet ligji në këtë mënyrë? Shikoni, jeta politike në vend për fatkeq nuk zhvillohet në kuvend. Ka vite që nuk zhvillohet në kuvend. Përplasjet, tensionet, po edhe konsensuset, apo edhe dashuriçkat politike nuk bëhen në sallën e parlamentit. Sigurisht metoda përjashtime është metodë idiote, në fakt. Kushdo që e ushtron këtë është një idiot. Thjesht është një idiot, domethënë nuk ka asnjë popull mendsh në kokë që mendon që do zgjidhet disiplina parlamentare me përjashtime. Është kulmi i një hajvanllëku që nuk e di, nuk ka lindë sot, është shpreh vitesh kështu, po domethënë në thelb nuk është arritur kurrë asnjëherë asgjë. Por ajo që duhet kuptojmë është kjo, domethënë që ky parlament për nga valenca politike që ka, për nga përvërja që ka në raport me rezultatin e zgjedhjeve, në raport me disbalancimin politik në vend që ka vite kështu, ka që për vite 2017 që Shqipëria është disbalancuar politikisht, sigurisht që është shumë vështirë të mendosh që do krijohet një parlament i balancuar. Dhe kjo është arsyeja që opozita duke qenë gjithmonë më shumë në minorancë, edhe nga një vit në tjetër në minorancë, detyrohen të trashin zërin, detyrohen të radikalizojnë sjelljen me qëllim që të bëhen të dëgjueshme. Aja kanë arritur qëllimit, nuk e di, unë s'di ta them këtë, por një gjë është arritur që parlamenti është i padëgjueshëm. Parlamenti i Republikës Shqipërisë është i padëgjueshëm. Unë nuk besoj që ka audiencë sot në Shqipëri që në ato zapinje që bëjnë nëpër televizionet shikojnë parlamentin e Shqipërisë. Shumë e vështirë të gjesh sot shqiptarë që shohin parlamentin, siç ka qenë para disa vitesh, fjala vjen, kur kishte debat, vërtet kishte debat parlamentar, sot nuk ekziston kjo gjë. Që do të thotë që klima politike, pra politika e një qeverie ekstreme, nga pikpamja elektorale, nga pikpamja numerike dhe nga pikpamja politike, shumë agresive në raport me vendin, në raport me të drejtën, në raport me ligjin, në raport me kundërshtarët politik, në raport me kritikët e saj, është qeveria më agresive që kemi pas në gjithë të vite, vjen sigurisht nga si rezultati disbalancimit politik. Shqipëria është çbalancuar politikisht. Edhe për shkak të rezultatit të zgjedhjeve e tregon këtë gjë. Të mbetemi këtu atëherë tek zgjedhjet, meqense thatë që edhe nga pikpamja elektorale ka disbalancë. Zoti Berisha sot ka denoncuar me fakte zgjedhjet e 14 majit në Shkodër, ai thotë janë zhvilluar në mbikëqyrjen e grupit kriminal të Bajrave. Janë transmetuar disa pamje të datës 14 maj që tregonin një përfaqësues të Partisë Socialiste, bëhet fjalë për Erald Bushin, antar i kryesisë së Partisë Socialiste në Shkodër, që shfaqet pra pikërisht me antar të grupit të Bajrave. Çfarë tregon? Shikoni, një prani e tillë në qendrat e votimit e përfaqësuesve të Partisë Socialiste me pjesëtarët e një grupi tani më shumë të përfolur të Tërë, zoti Berisha, zoti Bashta, dje, zotrinë dhe zonjat e opozitës zyrtare, kanë kohë që artikulojnë tezën që zgjedhjet janë vjedhur dhe përpasoj jemi këtu ku jemi. Do më thënë, a ka patur blerje e votash, pa tjetë që ka patur blerje e votash, a ka patur thyrje të regullave zgjedhore, pa dyshim që ka patur thyrje të regullave zgjedhore. A ka patur përdorje të administratës zgjedhore në zgjedhje po pa tjetër? A ka patur element të krimit në zgjedhje po pa tjetër që ka patur? A kanë vepruar patronazhistët pa diskutim që po? Nuk diskutohen, të gjitha këto janë të vërteta. Problemi është ky. Në qofë se ne do vazhdojmë
ndërtojmë gjithmonë më shumë këtë situatë që nuk ka zgjedhje sepse këta i vjedhin, sepse këta i blejnë, sepse këta. Atëherë praktikisht vetë opozita vetë denoncon veten dhe në këtë rast ai disbalancimi politik bëhet dhe më i thellë, bëhet dhe më i madh. Sepse njerëzit fare thjesht kuptojnë, nëse kjo që e ka historia, pra nëse ne shkojmë kot në zgjedhje, sepse zgjedhjet i vendos ka dikush, i vit ka dikush apo i merr ka dikush tjetër, atëherë ne çka kemi opozitën, nuk na duhet gjë. Pra, pa dashje, apo me dashje, këtë nuk di ta them, opozita ka krijuar një klimë mosbesimi, ka krijuar një pra i bën thirrje praktikisht shqiptarëve që mos merrni pjesë në zgjedhje se e keni kot. Dhe po i bën indirekt një shërbim shumë të çmuar qeverisë e cila po bëhet gjithnjë më moniste në temë. Dhe po flas për tezë politike, jo detyrimisht personi Berisha apo personi Basha dia apo personi Meta apo kujton apo personi Rama në anën tjetër, sepse nuk dua ta bëj personale, por si tezë politike mua nuk më duket e mençur kjo gjë, më thon vërtetën. Sepse në fund të ditës duhet kuptojmë një gjë, me lek apo pa lek, me patronazhist apo pa patronazhist. Në fund të ditës kanë qenë shqiptarë ata që kanë shkuar në qendrën e votimit dhe kanë hedhë votën. Dakor? Dhe janë patur shqiptarë të cilët janë nënshtruar lekëve, janë nënshtruar presionit, janë nënshtruar kujtëm se kujtë janë nënshtruar. Sigurisht nuk ka, domthonë kanë shit lirinë e tyre, të themi, për të mbajtur këtë pushtet që kemi, që është pothuajse monist. Me nga 61 bashki, vetëm 5 janë të opozitës, edhe njërin e ka marrë si se jep Himarën në këtë rast, si jep Edi Rama opozitës, ati që e ka fitu gjënë, jo tjesh opozitës. Dhe më dhe një vëgjënoni që rezultati është katastrofik. Absolutisht katastrofik. Zoti Manjani, Berisha ka shkuar edhe më tej sot, ka hedhur akuzat forta ndaj SPAK-ut, por tha nuk e hetuan dosjen e Bajrave, po e çuan dosjen në Shkodër. Tani me këto indicie, me këto prova që janë publikuar sot, a do duhet të kishte një hetim nga ana e SPAK-ut? Atëherë, nuk e kam ndjek Berishën, më thonë vërtetën që ka thonë, dhe ne kam shumë të vështirë të komentoj diçka që Një se kam paka ndjek. shumë kjo ishte thelbi i deklaratës, po... Por edhe njëherë, domethënë, a duhet hetoj, as duhet hetoj, patjetër që po më, por domethënë, ma besoni, unë kam shumë të vështirë ta quaj politik, në cilin do krah, absolutisht në cilin do krah, që të quhet politikë kallëzimi penal. Do të thonë, për sa kohë që politika do vazhdoj të bëj kallëzusin, dhe kujton një krah është kallëzues, një krah tjetër është i kallëzuari, në fund të ditën të ditës kryefjala këtu do mbetet diktatura. Këtu do mbetet kryefjala, do mbetet dhuna, do mbetet agresiviteti, do mbetet shkatrimi politik i Shqipërisë dhe çuarja demokracisë drejt nivelit zero. Shifeni me vëmendje se çfarë standardesh të ulta aplikohen sot në drejtësi pikërisht për shkak të ndërhyrjes apo të presionit politik mbi drejtësinë. Ne mos mendojmë që drejtësia do pavarësohet nga qielli, nga Zoti. Drejtësia përbëhet nga njerëz që jetojnë këtu në Shqipëri, që kanë lidhje me këtë realitet apo jo, dhe sigurisht në qoftë se politika vendos të ushtrojë presion, ata do rrjeshtohen me më të fortin pastaj. Dhe kjo po ndodh edhe me drejtësinë dhe me SPAK-un. Në mënyrë të natyrshme, ata rrjeshtohen me më të fortin. Dhe më i forti është qeveria. Në qoftë se ti i thua qeverisë se shiko, kallëzim, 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 sigurisht qeveria ta merr atë personin që do ti, ta fut në burg dhe pastaj çfarë bëti? Ku është politika këtu? Donë, unë personalisht kam qenë dhe mbetëm kundër kësaj mënyre për të bërë politikë. Politika nuk funksionon me kallëzime. Kallëzon tavolën balla dhe sajohet një çështje vetëm se ka kallëzuar tavolën balla. Kallëzon Monika Kryemadhi dhe bëhet një çështje tjetër se ka kallëzuar Monika Kryemadhi. Kallëzon Partia Demokratike bëhet një çështje tjetër. Dhe kjo është, unë prapë insistoj që kjo është një shërbim, në thojza indirekt, ndoshta jo me qëllim, por është një shërbim që i bëhet pushtetit monist. Opozita duhet mendoj kush është alternativa e Shqipërisë. Ku të merret opozita me kallëzime, e kuptoj se kallëzuesit popullor, si ato çfarë themun tani se ka shumë. Nëse bëhet fjalë për përdorim të elementeve kriminal në zgjedhje, paraqitje në qendrat e votimit. Natyrisht detyra e opozitës, mendoj unë, është që edhe ka fituar
Partia Demokratike në Shkodër, këta element kriminal aty kanë qenë. Pra, me që se i ka pasur PD-ja, edhe tani të mbështesim edhe këtë që i ka PS-ja. Këtë po themi të ruajmë të njëjtin standard. Po mbështes, as nuk po shaj, as nuk po thyej. Unë po them që dua të ndaj politikën, të bërit politik nga këtë gjëra. Sepse, shikoni, një nga tezat më të rrezikshme që ka hedhur Edi Rama në politikë është on pushtet, on burg. Kjo është teza rrezikshme. Dhe kësa e tjeze, po i shërben dhe opozita në në tjetër, që ajde ajde burat denoncojmë, të nëshë me shpresë që të futim e dirama në burg, dhe po se futi spaku është e diramas. Të ashtë, këto janë silogizma shumë të thjeshta. Dhe kuptoj, nuk është përshqimi politikës. Zoti Majani, se me qënë se nuk kemi shumë kohë, duat ju bëjë edhe një pyetje tjetër, që ka lidhje me një draft që është publikuar sot, po propozohet ndryshimi i ligjit për prefektin. Prefektit do t'i jepet e drejta që të propozoj shkarkimin e krye bashkiakut. Pra, kryetarin e bashkisë e zgjedh populli, prefektin e zgjedh kryeministri, tani të bëhet prefekti i super pushtetshëm, tek ai të raportoj edhe policia, kështu thoshte drafti, të paktën çdo 10 ditë, shefat e komisariateve të shkojnë tek prefekti, dhe a mundet të bëhet një ligj i tillë që një të zgjedhur nga populli ta shkarkoj një i zgjedhur nga kryeministri? Mund të shkohet deri në një absurditet të tillë ligjor? Atyre, nuk di ta them këtë ligj, nuk e kam parë, nuk e kam lexuar dhe s'kam një koment të detajuar, por di t'ju them këtë gjë që funksionet e mënyra se si zgjidhet dhe si shkarkohen të zgjedhurit vendore janë të shkruar në kushtetutë. Në kushtetutë është shumë e qartë për këtë gjë. I zgjedhuri vendor shkarkohet nga Këshilli i Ministrave vetëm kur gjykata e dënon me vendim të formës prerë për kryerjen e një krimi. Dhe këtë vendim do duhet ta certifikojë gjykata kushtetuese. Pra i zgjedhuri vendor ka mbrojtje kushtetuese. Cirqet pastaj që bëhen me ligje, kështu kjo është cirq. A do diskutojmë cirq, hajde këtu, hajde bëhet i bim, por kjo është zgjidhur në kushtetutë, nuk ka nevojë për shumë shpikje. E para, e dyta, sa i takon institucionit prefektit, ka qenë një institucion prej vitesh me shumë oscilacione, në kuptimin që shumë i paqartë në rolin e tij, por në momentin që qeveria ka totalisht në dorë politikisht pushtetin vendor, kjo është një instrument legal i tepërt, edhe nuk më duket se është kaq simpatik. Megjithatë, ka edhe një element tjetër që nësa kuptoj është edhe ridimensionimi i rolit të policive dhe veçanërisht policisë bashkiake, duhet kuptoni një gjë që në qoftë se ka një instrument policor, një forcë policore në Republikën e Shqipërisë, që është mbushur me hajvan të patrajnuar, të pashkolluar, është policia bashkiake. Sepse të paktën në policinë e shtetit, për të hyrë në policinë e shtetit, duhen ca kritere, duhet të kesh bërë një shkollë, duhet të kesh bërë një konkurs. Nëse në policinë bashkiake i punëson partia, qartësisht, pa konkurs, pa shkollë, pa trajnim, pa gjë, dhe ata janë xhambaz, që me thonë vërtetën, nuk mund të jepet asnjë detyrë për të kryer. Në kuptimin, kështu si po e them, sepse ligjërisht ata janë jashtë çdo lloj strukture, jashtë çdo lloj kontrolli, jashtë çdo lloj trajnimi profesional. Rrallë tek mund qëllosh gjesh në një policë bashkiak që e ka kulturën e sjelljes për shkak të familjes, për shkak të vetes vetë, por jo për shkak detyrës dhe jo për shkak trajnimit, jo për shkak të shkollës. Dhe kjo është një gjë, po, nëse ka një gjë që duhet bërë në pushtetin lokal, është absolutisht duhet vënë në nxapin legal e policët bashkiak, të cilët duhet jenë të shkolluar, duhet jenë në shkollë, duhet jenë të trajnuar për detyrën që kryejnë, sepse realisht ata janë të gjithë, absolutisht të gjithë të emëruar politik. Dhe nuk i shërbejnë ligjit, nuk i shërbejnë qytetarisë. Përkundrazi. Shifën i vini re me vëmendje, është policia më harbute. As policia e shtetit nuk është aq harbute sa ata. Pse janë? Sepse janë tërësisht politik. Sepse nuk din të bëjnë atë punë, sepse nuk ka shkollë për ta. Ata nuk kanë kryer një shkollë për atë punë. E kuptoni, dhe kjo është një gjë që vërtet duhet. Do të thonë se ky ligj që thoni ju rregullon policinë bashkiake, unë do isha dakord. Po jo, nuk e di për policinë bashkiake, por deklaron të paktën sipas asaj që është publikuar në media, do të ushtohet detyrimi shefave të komisariateve për të raportuar çdo 10 ditë tek prefekti, përveç se
Përveç se po, gjithsesi, edhe ajo që thatë ju për punën e shkollimit të policisë bashkiake që ndronë, nuk i heqë asnjë presje. Ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype me ne. Miru pafshim edhe natë të qetë.